Laert Po. nuk më intereson fare. Ça ndodh? Jo, jo, shiko, çështja është se çështja është se Kujt i tha? S'e di. Çështja është se publiku i shikon këto gjëra. Edhe skemat që janë bërë, dhe dakordësinë që kanë rënë me njëri tjetrin dhe të gjitha. Nuk më intereson dhe s'i kam pyetur dhe s'i kam pyetur dhe s'më intereson t'i pyes. Jo, jo, jo mo po ta them, publiku, themi i shef këto, se ne jemi të, të monitoruar. Unë dhe ti nuk dim ç'thuhet tani tek Lori Kafeja. Po, po publiku e di. Po, Faleminderit shumë. Por unë nuk më intereson të di më për një histori, As mua e nuk më cila intereson është e asnjë gjë më. manipuluar vetë nga këta të dy, e cila është, domethënë kanë manipuluar të shtëpisë, kanë mali, kanë manipuluar veten e tyre, se e, e, ja kanë besu njëri tjetrit manipulimet e veta, dhe ndërkohë kanë Po, hyrë po, kanë dalë si ka dashur shefi. Ju jeni ne. Këtu tani kur futesh ti në mes të atyre të S'jam dyve. futun. Jo, jo. Kur futesh ti në Kanë mes të thirrë atyre këta. të dyve, po pra po, kur futesh ti në mes të atyre të dyve, aty ndodh një bashkëmanipulim pastaj. Laert, Dhe nëse ti do më kërkosh një dhe ti favor bie mua pre. këtu në shtëpi, do të Dhe bëj ti një bie pyetje. pre, një sekond, ti bie pre. Unë s'kam ra pre këtu. Një se, jo, jo, prit mo prit. Ti bie, mor po të flas në parim, ti bie pre. Se në qoftë se këta të dy kanë bërë gjithë këtë skemë, që akoma dhe sherret e tyre mund të kenë qenë të tilla të organizuar. Ja kanë bërë vetes. Dhe ti je fut për t'i mbush mendjen njërit apo tjetrit, për pajtim ose për sqarim. Jo, jo, sherret s'kanë qenë Atëherë të ja kanë organizuar. bërë, jo, ja kanë bërë vetes thjesht. E, e, Vëdall, po ta bëj ojne, ojne. e, 25, pa ojne. a tash. Shoqnia, shoqnia. Shoqnia me, me Laert, me Danjën, jemi, jemi tresh. Kelly, Strin. ndiz mikrofonin. Po tresh edhe mbahet, Bigu po shtatëshe tresheve. është shumë. Bigu tresheve. Treshja edhe mbahet, po shtatëshe është shumë. Tani këto ça, e di çfarë bëjnë këto? Ndiz mikrofonin. E di Ha, mi çfarë? Gerta, ha. E di çfarë bëjnë këto tani? Ha, ha, më thuaj. Këta, për shembull, fakti që Egli doli, erdhi, leti me Danjën, ju qaj Danjës, Mm. Ne. e, e, e fundosi Danjën, se e mate vetëm krevat, Po, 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 po. e la aty Danjën, edhe nuk u ndje, jo, po do sqarojmë, jo do bëhen. Me thënë, ja tha gjithë hallet Danjës, e mori vesh gjithë shtëpia, bën sherr që ta merrte vesh gjithë shtëpia. Po. Dhe mbas darke, shiko çfarë bëjnë tani. Po. Mbas darke s'flasin as njëri dhe as tjetri. Që njerëzit i shkojnë e të interesohen. Mm. Po. Edhe këto të bëjnë histori më vete, në prajme të ndryshme të fundit. Po ky, mo, Tani, ky që erdhi këto nga... mi- Këto kujtojnë se unë kam marrë këtu të merrem me historinë e këtyre. Dëgjo, po ky që erdhi pas tre javësh mo, ndonjë tre javë këtu brenda, Kush? duke i thënë kësaj vajzës që s'ka më punë me ty, dhe papritur u gjendën të dashuruar. Po, po, Jozi ka Puçi, ndryshuar pak, puçi. të nuk ka ardhur si ka qenë. Laert, Tani bëj një mos pyetje, ri fjalëve të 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 bëj një tua. pyetje? Po, m- Po, ma po, i ke kam bër, mbetur fjalëve ma ke mia. bër pyetjen dhe do ta rikujtoj Jo, jo, unë. për Jozin, do të bëj një Nëse do pyetje. më kërkoj një favor, tani mos bëj Jo, jo. pyetje të dytë, dë- dëgjoj pak këtë, një Jo, sekond. favorin, prit një, jemi Një këtu se sekond, përmende mo, një Jozin. sekond. Jo, jo, do të bëj një pyetje. E po se ti harron Laert, tani, hë, unë nuk si harroj, je jepi. ti? hë. Je Unë pro ndryshimeve? Je i hapur për njerëzit që ndryshojnë? unë e kam treguar në lojë që jam i hapur. Atëherë? E kam falë Valbonën pa fund. Atëherë?